shkruan Milaim Zeka. Serbia që 120 vite përmes shërbimeve të veta, por sidomos injorantëve shqiptar që sapunin e kanë ngrënë për sa mund, i ka përçar shqiptarët në të katër anët e globit. Përçarja gjithmonë ka ardhur o përmes politikës o përmes fesë. Diku para 100 vitesh, natën e festës së Bajramit, shërbimi sekret serb kishte therrur disa derra në një xhami në një fshat të Gjakovës. Pas këtij akti barbar, ata kishin parapur lajmin se ishin shqiptarët katolikë që kishin bërë këtë shëmti. Natën kishte plasur lufta mes shqiptarëve. Sot në shekullin e internetit po përdoret Bregoviçi për të na përçar si është mas Keqi, brapa këti turpi kombëtar, qëndrojnë biznese dhe media që grashdin e parave e ka në Beograd. Unë që po shkruaj këta rreshta, përposi burgosur politik i protestave të studentëve, jam edhe gazetar lufte, familjarët mi ka pre Serbia me kosë në fyt, nënën ma kanë pjekur të gjallë, po unë nuk jam ai brumi serb që në emrin e shqiptarizmit të përçaj shqiptarët pse një Bregoviç leshi po këndoj kanë korç. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.